dashuronte një vajzë. Por kjo ndjenjë edhe tremte. Ndërsa kishte bërë testin e Hiv Aids, pyeste veten çdo të ndodhte me historinë që sapo kishte nisur, midis dy njerëzve që kishin shprehur ndjesitë për njëri tjetrin. Përgjigja doli. Ai ishte Hiv pozitiv. Ëndrat u zëvendësuan me frikë për të ardhmen. Ky është vetëm fillimi I historisë së një çifti të rinjsh, 14 vjet më parë, që ka mbetur edhe sot në kujtesën e Olimpi Hoxhaj, e cila drejton shoqatën e pacientëve me Hiv Aids. Partnerja nuk ishte infektuar, ishte dilema, duhet ta vazhdojmë lidhjen apo jo, po jo vetëm e vazhduan, por u fejuan dhe u martuan. Dhe dy fëmijë dhe të dy fëmijët janë HIV negativ dhe nëna akoma është HIV negativ, pra nuk është infektuar. Histori dashurie sjell ndërmend edhe Roland Bani, koordinatori I planit kombëtar për HIV në Institutin e Shëndetit Publik. Gjithë kësaj kohe, me qindra raste kemi hasur, dua të theksoj rastin e një gruaje e cila u diagnostikuaj pozitive, ndërkohë që partneri e pranoj ashtu, dhe që të dy bashk, pastaj kanë bërë dhe fëmi, cili është të gëzon shëndet plot dhe është tip negativ. Por dashuria nuk ka triumfuar gjithmonë në historit me personat HIV pozitiv. Gjatë 18 viteve të fundit, Olimpi Hoxhaj është njohur me raste nga më të çuditshmet, nga më ekstremet dhe nga më komplekset, thot ajo. Kryesisht I referohet rastit të refuzimit nga anë e familjarëve, kur nuk duan më të I kenë në shtëpitë e tyre fëmijët e tyre, dhe kjo është për mua në konceptin e prindërimit është fatale, që në një rast të tillë në vend të ofrosh mbështetjen, ka pas dhe ekstreme që kanë dashur të largojnë nga shtëpia. Aktualisht janë më shumë se 13 fëmijë me HIV negativ të lindur nga të paktën një prind pozitiv. Ky është një tregues I vazhdimësisë së jetës, edhe për njerëzit e prekur nga virusi që vazhdon të jetë kërcënim botëror. Të dhënat historike tregojnë se shumë ekspert mendojnë se HIV AIDS ishte prezent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Evropë dhe në Afrikë për disa dekada ose më shumë, deri në rastin e parë të shfaqur në vitin 1959. HIV ishte identifikuar për herë të parë në vitin 1984 nga shkencëtarët francezë dhe amerikanë, por virusi që shkaktonte vdekjen nuk ju dha emri deri në vitin 1986. Mendohet që për herë të parë është shfaqur tek një majmun me ngjyrë të gjelbër, prej të cilit më pas është infektuar edhe njeriu. Në vitin 1988 u vendos që 1 dhjetori I dedikohet ditës botërore kundër HIV AIDS. Që nga fillimi I shpërthimit HIV, rreth 79.3 milion njerëz janë infektuar dhe 36.3 milion kanë vdekur nga sëmundjet e lidhura me SIDA-n. Ndërsa në Shqipëri prej vitit 1993 janë raportuar rreth 1500 raste me HIV pozitiv. Sa e tokon në këti viti, viti 2021, nga janari dhe në nëntor të këti viti, numri rasteve të reja është 91. 91, 65 janë mishkuj dhe 26 janë të femë. Qëfar më shi për kasi? Atërë për sëri, grupon shë kërësore është e seksualisht aktive 25-24 vjeç. Pandemia e COVID-19 I goditi dy fish personat HIV pozitiv. Përveç përballjes me virusin e ri, atyre u duhet të përballeshin me mbivendosjen e situatave, qoftë shëndetësore, qoftë psikologjike në kushtet e COVID-19. Kjo sepse do duhet të ndeshëshin me sëmundje bashkëshoqëruese. Në fillim nuk u pasi grup me risk,
Por pastaj nga UBSH-ja, nga mezi I korikut vitit kaluar, u konsiderua si grup potencialisht me risk për faktin që ka imunitet të kompromentuar për shkak të HIV-it. Problemet psikologjike sigurisht ishin më të mëdha dhe pastaj këtyre I mbivendosim dhe problemet e popullatës së përgjithshme që ishin kufizimet në lëvizje, problemet ekonomike që shkaktuan për shkak të shkurtimit të vendeve të punës apo humbje të vendit të punës. Pra, një sër problematikash, por në rastin thash të një status HIV pozitiv është dyfish është mbivendosur si situatë. Atëherë, ajo që është bërë të paktën gjatë vitit të shkuar 2020-s, ka qenë rëja në numrit testimeve. Pra do të thotë për shkak të mbylljes, edhe shumë frikës së këtyre personave, pra për të shkuar dhe për të testuar, është vënë rënje e numrit të testimeve gjatë vitit 2020 për ta rimarrë veten, pra për të rritur në një masë deri diku të konsiderueshme gjatë vitit të 2021. Klinika e sëmundjeve infektive u kthye në Spital COVID. Aty ofrohej vetëm shërbim ambulator për pacientët në stadin AIDS, të cilët ishin në terapi. Ky shërbim nuk u spostua nga vendi ku ofrohej më parë, gjë që u shoqërua edhe me disa problematika pas vendosjes së kamerave dhe pranisë së medieve. Për personat e diagnostikuar me HIV pozitiv, u krijua një ngërç nga të qenit gjatë gjithë kohës në vëzhgim, ndërkohë që pacientët duhet të futeshin aty për të marrë terapitë. Me kalimin e kohës, këto probleme u ezauruan, ndërsa shërbimet e tjera që kishin lidhje me hospitalizimin u adresuan te klinika ngjitur. Sigurisht, shërbimi I ofruar nuk ka qenë në atë maksimumin e vet, pasi gjithë mjekët e klinikës infektive ishin të angazhuar me pacientët COVID dhe krijoi një lloj shkëputje, distancimi të kontaktit me mjekun që ndiqte sipas atyre përkatësive personat HIV pozitiv. Pra pati një lloj, si të themi, vështirësi në komunikim. Dhe kjo kishte të bënte qoftë me pjesën e terapisë, qoftë me pjesën e problemeve të tjera shëndetësore apo kur donin konsulta për gjendje të tjera shëndetësore që kishin nevojë për një këshillim nga mjeku infeksionist. Një fakt tjetër që duhet përmend është se pranë klinikës ambulatore shërbimi infektiv është ofruar vaksinimi për persona që jetojnë në HIV. Pra, pranë kësaj klinike janë vaksinuar më shumë se 300 persona, ndërkohë që një pjesë tjetër e tyre është vaksinuar nëpër qendrat shëndetësore në vend banimet e tyre. Fillimi I pandemisë krijoi pikpyetje shumë të mëdha për menaxhimin e problemeve psikologjike, ku dominonte frika dhe pasiguria për të nesërmen. Ka qenë vështirë menaxhimi sepse ishte si një rikthim në situatën kur je diagnostikuar me HIV pozitiv, por tani me një stat tjetër, me një diagnozë tjetër dhe me një virus tjetër. Kjo periudhë rizgjoi situatat e përjetuara më parë tek pacientët me HIV pozitiv. Frika ishte shumë e madhe, sepse dhe informacioni ishte I cunguar. Pra ne nuk kishim informacion të dedikuar për personat HIV pozitiv, se si ndërvepronte një infektim me COVID dhe çfarë efekte kishte, qoftë në aspektin shëndetësor, qoftë në aspektin psikologjik. Dhe pastaj mos të harojmë pa përmendur faktin e problemeve nga izolimi, distancimi social, pra gjitha ato rregulla krijuan edhe një lloj si të thuash, izolimi, mbyllje në vetvete dhe përndarjen e problematikave me specialistët ose me profesionistët që të ofrojnë shërbimet. AIDS-i në shkakton virusi HIV, që dëmton sistemin imunitar të njeriut, sistemin natural të mbrojtjes së trupit, duke e lënë ato të ekspozuar ndaj infeksioneve të rënda. Trupi e ka të vështirë të luftojë sëmundjet e ndryshme me të cilat përballet. Ky virus dhe ky infeksion që krijohet quhet ndryshe HIV AIDS. Ruazat e bardha të gjakut janë një pjesë e rëndësishme e sistemit imunitar dhe HIV pushton dhe shkatron qelizat të caktuara të këtyre, duke e bërë të dobët trupin që të mbrojë veten kundër infeksioneve. Faza e fundit e infeksionit HIV është SIDA, sindromi I fituar I mungesës së imunitetit. Njerëzit me AIDS marrin infeksione ose preken nga kanceri më shpejt se sa personat e shëndetshëm, duke sjellë për pasoj vdekjen. Është e rëndësishme që një individ nga grup mosha 18 deri në 65 vjeç
duhet të testohet të paktën një herë në jetë për HIV AIDS, ndërsa ata që konsiderohen grupi risku duhet të testohen çdo 3 muaj, çdo 6 muaj, apo qoftë edhe një herë në vit. Testimi është i rëndësishëm që mos të arrihet në fazën e vonë. Arsye kryesore është mungesa e informacioneve. Pra do të thotë që njerëzit ende, pavarësisht me vite të tëra fushata të tëra, përsëri njerëzit nuk kanë informacionin në duhur se takon transmënyrave të transmitimit të HIV-it. Ende ata mendojnë që HIV-i, pra infeksioni, mund të transmetohet me prekjes, përqafimi, të blerjes së produkteve ushqimore të dikujt të infektuar etj. Gjë është e pavërtetë. Duhet ta theksoj se Shqipëria ka një nga nivellet më të ulta të testimit për infeksionin HIV në Shqipëri, për një seri faktorësh. Megjithatë, një person duhet të testohet atëherë kur konsideron veten që ka realizuar, ka kryer një sjellje me risk. Ka do të thotë marrëdhënie seksuale të paramborojtur, ka injektuar me një qirim që e ka ndarë me dikë tjetër. Testimi për HIV ka një specifik të veçantë, sepse bëhet vetëm në qendra të specializuara, është test specifik dhe ka një kohë të caktuar ku duhet bën. Pra nëse ne jemi ekspozuar sot ndaj një risku potencial, nuk mund të shkojmë të nesërmet dhe të kërkojmë një test për HIV. Nga ky moment i prezantimit, si më theme, me një situatë risku, duhet kalojnë minimalisht 4 deri në 6 javë. Testimi është i disponueshëm në njësitë, në strukturat shëndetësore të njësive vendore të kujdesit shëndetësor, është falas, është konfidencial, pra do të thotë është krejt anonim, pra në sensin që nuk e di njeri as emrin në tjera më ratë, dhe së fundi është një rreth 20 minuta, pra 20 minuta, pra ofrohet testi i shpejt, kështu që një person është në gjendje të mësoj për statusin e tij shumë shpejt për 20 minuta. Testimi falas kryhet pranë qendrave të këshillimit dhe testimit vullnetar për të gjithë vullnetarët dhe kategoritë të tjera, bankës kombëtare të transfuzionit të gjakut për dhuruesit të gjakut, qendrës spitalore universitare Nën Tereza, Institutit të Shëndetit Publik. Sot në të gjithë vendin funksionojnë 14 qendra të testimit dhe këshillimit vullnetar për HIV. Qendrat e këshillimit dhe testimit vullnetar për HIV ofrojnë shërbime për të gjithë personat që duan të njohin statusin e tyre për HIV, shoqëruar me një këshillim profesional për të ndihmuar të interesuarit të përshtaten me rezultatin e testimit. Në përgjithësi është problemi i pasigurisë në fillimet e veta për efektet e terapisë, sepse nuk e kanë informacionin e duhur. Pastaj është problemi i ndarjes së statusit me familjarët apo me të afërmit apo me njerëzit e besuar, për mënyrën se si do ta presin, menaxhojnë dhe sa mbështetës do të jenë. Është pjesa e ruajtjes konfidencialitetit dhe të mos ta ndaj me antarët e tjerë të komunitetit ku jeton apo në vendin e punës, frika nga stigma, nga diskriminimi, nga largimi apo nga izolimi që mund t'i bëjnë, është kjo pjesa e pasigurisë financiare, sepse shpesh gjendjet shëndetësore krijojnë edhe në fillimet e veta krijojnë edhe probleme në menaxhimin e situatës, me një flasim në rastet kur je i punësuar diku. Pra, janë një sër çështjes që i rrethon një problematik të një personi HIV pozitiv. Pas konstatimit të sëmundjes dhe marrjes së mjekimit, pacientët e infektuar me HIV AIDS mund të jetojnë për vite në mënyrë të shëndetshme, derisa sëmundja arrin të mposhtë imunitetin. Informimi dhe edukimi mbeten thirrja që përsëritet jo vetëm në ditët, javët apo muajt kushtuar luftës ndaj HIV AIDS. Ky informacion këshillohet të ndahet, veçanërisht me brezin e ri gjatë gjithë periudhës, qoftë edhe në kurrikulat shkollore, të cilat duhet të përditësohen, pasi ndodh që kanë informacione shumë të vjetruara. Aktualisht, jemi në një situatë ku ndoshta brenda një 5 vjeçari mund kemi një zgjidhje përfundimtare, mund të shkojmë drejt një kure që mund të jap fund epidemisë së AIDS-it në botë. Plas këtu nisur nga rezultatet e fundit që po arrijen, bazuar të qasja që ofroi vaksina e Pfizerit për anti-Covid, e cila kryoj një akses shumë të mirë për të bërë të mundur që edhe smundjet e tjera, dhe këtu përfshim edhe AIDS-in, të trajtojnë për mes të njëtës metod. Pra, shumë shpejt ne mund kemi dhe një vaksin në kur, pra jo vetëm vaksin në përandalim, por në këtë rast do tjetë vaksin në trajtim. Dhe them që shumë shpejt bota po shkron drejt fundit të kësaj epidemie që mori shumë jetë njerëzish, shkatroi shumë jetë njerëzish,
ndryshoj komplet vizionin e shëndetit publik në kontekstin e HIV AIDS-it, sepse ishte një qasje që kërkonte një mbështetje shumë dimensionale, dhe ndryshoj fizionomine e jetës për shumë persona, sepse duhet esni në një rrugëtim të ri, si që kemi quajtur ne, por tani tashmë të jetonin me një statusi pozitiv, pra në një udhtim tjetër që nuk do të ishte i shkurtër. Bashkëtesa me virusin është një rrugëtim i gjatë. Ajo që mbetet është informimi, secili e di sjelljen e tij seksuale dhe të mos qëndrojë indiferent ndaj testimit. Nënave shtatzënë u rekomandohet që të bëjnë edhe testin HIV gjatë shtatzënisë, sepse janë të gjitha mundësitë e parandalimit të transmetimit vertikal, qoftë gjatë shtatzënisë, qoftë në momentin e lindjes apo pas lindjes. Shumë e rëndësishme është testimi i grave shtatzënore. Në Shqipëri ka disa kohë që ofrohet testimi për gratë shtatzëna. Kemi pasur një program në disa rrethe kryesore të vendit për të mundësuar që çdo grua sterilizante testohet për infeksionin HIV. Përsëri nivelet e testimit të gratë shtatzëna janë të ulta. E theksoj që çdo grua shtatzan, ashtu siç kryen testet e tjera të hepatitit, e ku ta dim se çfarë, duhet të bëjë testin për HIV. Është i domosdoshëm për arsye sepse e para është në gjendje të mësoj për statusin e vetë nëse është HIV pozitiv apo jo, dhe e dyta, njohja këtij statusi, pra në ato raste ku një grua shtatzan diagnostikohet jetë HIV pozitive, ekziston mundësi që fëmia të lindi HIV negativ, pra jo me infeksionin HIV. Pra, kjo grua shtatzan, në momentin që ajo diagnostikohet me infeksionin HIV, mund të fillojë mjekimin, janë procedurat e tjera, pra është terapia parandaluese për fëmijën, mos u shqyer me gjithë, pra një sër masash të cilat mundson që fëmia të gëzojë shëndet plot pas kësaj. Sot janë të mundura programe dhe qasje për të lehtësuar jetën bashkëshortore kur njëri prej partnerëve është me HIV pozitiv. Dy janë gjërat e rëndësishme në këtë pak. Pra, partneri i cili është pozitiv duhet më njëherë që të fillojë mjekimin, sepse siç e theksova në fillim, me fillimin e mjekimit të hershëm, atëherë edhe ngarkesa virale apo sasia e virusit që qarkullon në organizëm bëhet e padetektueshme. Pra do të thotë ulet në ato nivele që nuk arrin të zbulohet me testet që ne sot kemi të disponueshme. Pra, aderenca ndaj mjekimit, mjekimi i duhur, i hershëm, bën të mundur që këta persona të mos e transmetojnë me infeksionin HIV. Nga ana tjetër, është rëndësishme dhe fakti, përsa kohë që ky person, pra, fillon mjekimin, atëherë është rëndësishme që partneri është negativ, përdori kondomin për gjatë kurrës marrëdhënieve seksuale. Nga viti 1998 e deri më sot, Dita Botërore e Luftës kundër HIV-AIDS-it organizohet në slogane të ndryshme. Për vitin 2021, tema e zgjedhur është i japim fund pabarazive, fund AIDS. Stigma dhe diskriminimi mbeten një realitet i hidhur për të gjithë ata që vuajnë nga kjo sëmundje. Nëse ne kemi zgjidhur sa i takon probleme mjekësore, mjekimit, kujdesit për këta persona, problem vazhdon të mbetet stigma dhe diskriminimi ndaj këtyre personave. E përmendëm edhe përpara, mungesa e njohurive e bën që një pjesë e mirë e popullatës të stigmatizojë këta persona. Çka i bën ata të vuajnë në lidhje me pjesëmarrjen e tyre aktive në komunitet, në punësim e tjera më radhë. Sot e rëndësishme është që ka zgjidhje klinike, pra personi është i shëndetshëm nga pikpamja klinike në momentin që fillon terapitë. Problematikat e tjera të gjitha e zaurohen, sepse thjesht duhet i marrin si pengesa në rrugëtimin e tyre të jetës dhe duhet i shikojnë me optimizëm, sepse kryesorja është shëndeti i garantuar. Meshkujt përbëjnë shumicën e të infektuarve. Në vendin tonë, HIV AIDS mbetet një infeksion seksualisht i transmetueshëm dhe 12% e të infektuarve raportohet se vijnë nga raportet homoseksuale mes meshkujve. Parandalimi nëpërmjet informimit është hapi i parë, ndërsa i fundit është mjekimi. Që historitë e dashurisë si ato që sollën Olimpia dhe Rolandi të kenë vazhdimsi, të diagnostikuarit me HIV pozitiv duhet të kuptojnë se i pret një rrugëtim i gjatë me këtë virus, madje edhe mund të plaken duke bashkëtuar me të. Sepse terapitë kanë bërë mrekullira,
dhe njerëzit tani mund të jetojnë dhe të plaken me AIDS, por jo të vdesin nga AIDS-i.